Faleminderit Zoti Kryetar i Degës 6, Zoti Kryetar i Komanduar i Urnazës së Re i Degës 16, Zoti Drejtues Politik dhe Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, Drejtues të Partisë Demokratike, antarët kryesive të të dy degëve, zonja përfaqësuese të Lidhjes Demokratike të Gruas, përfaqësues të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, është një kënaqësi e jashtëzakonshme ndodhe mesin tuaj sot dhe ju falenderoj nga zemra për këtë mikpritje të ngrohtë. Në këtë takim që vjen, pas një përpjekje dhe një beteje dhe një sakrifice vetmohuse, të gjithë së cilit prej jush në këtë sallë dhe të qindra e mira demokratëve që përfaqësoni, të mira qytetarëve që ju ndoqën, ju, kapitenët e kësaj beteje, edhe përkundër masakrës zgjedhore, e cila u derd me gjithë egërsinë e saj mbi Shqipërinë, mbi shqiptarët, por mbi të gjitha mbi ju, mbi demokratët, mbi drejtuesit e kësaj beteje, mbi ata të cilët patën kurajon të ngrihen që në ditët e para të aferës të Urnazës së Re, me ata që u qëndruan krah pavarësisht se jo drejt për drejt të prekur në shtëpit apo në familjet e tyre, që përjetuan dhunimin, brutalitetin, arrogancën, korrupsionin, maskarallokun dhe poshtërsin e një regjimi që tashmë ka dalë hapur para Shqipërisë, që nuk ka asnjë lidhje me qeverisjen, njësoj si 25 prilli nuk ka lidhje me demokracinë. Por vëllezër dhe motra, i gjithë terrori dhe brutaliteti i kombinuar i shtetit dhe i Bashkisë Tiranës, i bandave dhe karteleve drogës që qëndronin prapa aferave korruptive të Urnazës dhe devimit lanës. Nuk ju gjungëzoj, për kundrazi, beteja për Urnazën e Re, njësoj si shumë beteja dhe sakrifica tira tyre 4 viteve, faktuan shpirtin e qëndresës tek demokratët, faktuan vendosmërin dhe vetdijen, se ne nuk jemi thjesht dhe vetëm një parti politike, por ne jemi e vetmja familje politike që ka lindur, qëndron e do të qëndroj për një arsye, për t'i shërbyer Shqipërisë, për t'i shërbyer shqiptarëve, për t'i shërbyer demokracisë, për t'i shërbyer të drejtës. Ishim të vetdijshëm për pabarazinë e betejës. Ishim të vetdijshëm që nga momenti i rrëfshimit marveshjes 5 qeshorit. Ishim të vetdishëm po kështu, se kë dhe qëfar kishim përbal. Por mi shtemi, mund të themi me gojnë plot, se 25 prilli ka hyrë tashmë në histori si një ngjarje dy për masave. E para, kur më parë, në 30 vite demokraci me gjithë krizat e saj, për masat e masakrave zgjedhore nuk kanë qenë të tila si të 25 prillit. Qoftë në volumin e të keqes, qoftë blerje votash, dhunim, shantazh, kërcënim, shpunësim, qoftë në katalogun e padrejtësive, duke filluar nga rikthimi në jetë i praktikave të sigurimit të shtetit përmes vjedhjes dhe përdorimit të dhënave personale, e pra kësaj beteje njësoj si përballjeve në netët më të ftohta, me brutalitetin policor të Urnazës së Re, ne ju kundërvum vetëm me fuqinë e shpirtit tonë. Me duart bosh pas një pushtet institucional, formal apo fizik, por ama me pushtetin më të madh që Zoti mund t'i falë njerëzve të lirë, me pushtetin moral të një familje politike që e ka dhe e ruan me krenari vetdijen, se ka lindur nga lëvizja e dhjetorit, se ka përmbysur komunizmin, se ka sjellë demokracinë, se ka luftuar për të mbrojtur liritë dhe drejtat e njerëzit, se i ka sjellë Shqipërisë etapa të rëndësishme dhe jetike për rrugtimin e saj, që nga antarësimin Këshillin e Evropës tek antarësimin NATO, që nga heqja e vizave tek marrja de facto e statusit kandidat, që nga zhvillimi infrastrukturës tek dyfishimi i rrogave për mësuesit dhe kategoritë tjera, për pensionistët dhe zhvillimi ekonomik dhe investimet e huaja si askush tjetër. Jo më kot, të gjitha këto arritje të Shqipërisë, për Shqipërinë, të shqiptarëve,
për shqiptarët, mbajnë vulën tuaj, mbajnë vulën e demokratëve, mbajnë vulën e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Por katalogu i kësaj masakre zgjedhore ka te kaluar absolutisht gjithçka që është parë dhe dëgjuar në këtë vend. Dhe ka arritur me gjithë përdorimin e makinerisë shtetërore, me derdhjen lumë parave të buxhetit përmes çdo institucioni shtetëror, me legalizimet për vota si që kapën, WhatsApp-et e Belinda Ballukut dhe grupit strukturuar kriminal që ajo kishte ngritur, por kështu ka funksionuar anë mban Shqipërisë. Fakti që sot ndodhemi në kushtet e një regjimi ka të bëjë me të zezën më të madhe që Edi Rama ka bërë gjatë gjithë jetës ti gjatë e të zezë politike për vendin dhe për shqiptarët. Me 25 prill, përkohësisht, përmes këtyre mekanizmave është ndalur aspirata e shumicës dërmuese shqiptarëve për ndryshim. Me 25 prill, përkohësisht, ka rënë demokracia. Ka rënë demokracia dhe këtë duhet ta themi me gojën plot. 25 prilli nuk është dita kur shumica vendosi, por është dita kur përdhunshëm mekanizmat e Edi Ramës, Erjon Veliajt dhe bandave dhe oligarkëve të tyre morën peng këtë vullnet, morën peng zhvillimin, morën peng ëndrën për ndryshim. Janë të vetëdijshëm për këtë krim, janë të vetëdijshëm për atë çfarë kanë shkaktuar shoqërisë, vendit dhe demokracisë. Ndaj, me një herë, pas kësaj masakre, janë hedhur me një makinerit sofistikuar propagande në agresion sërisht ndaj Partisë Demokratike. Sepse përtej masakrës zgjedhore, përtej blerjes masive të votës, përtej dhunës sistematike ndaj aktivistëve tanë, ne jo vetëm nuk u zvogluam, por u rritëm. Dhe këtu se kam fjalën thjesht për rritje numerike që është e faktuar në degët që ju mbulonin, këzazën që ju mbulonin. Nuk e kam fjalën as për rritje në numrit mandateve formalisht, sepse ato nuk reflektojnë rritje në vërtet. E kam fjalën për rritje në morale. E kam fjalën për faktin që këtë betejë ata dolën me horra, me kriminel, me njerëz të korruptuar, me shukun e parave që u avodhën duke varfruar dhe zbrazur tavolinat e shqiptarve. Për t'ju blerë mjerimin sa më lirë. Ata dolën me një shtet kapur dhe një rënjë, ndërsa ne dolëm në këtë betejë me të vërtet pas një pushtet institucional, por me njerëz të ndershëm në krah. Ne dolëm me pastërtinë e zemrave tona, me një program ndër më të mirët të hartuar ndonjëherë në Europën postkomuniste. Një program i cili mori formë përmes kontratave të nënshkruara 12 për cilave publikisht, natyrisht kujtoj këtu edhe kontratën me banorët e Unazës Re, e cila qëndron e do të qëndroj deri në rrëzimin e regjimit, rrëzimit cili do t'i hapë rrugë pa tjetër, çuarjes në fund të misionit tonë për ndryshimin e Shqipërisë. Logjika lineare pozitive do të thotë që ky, pa diskutim, ishte edhe fundi garantuar një regjimi që vetëm dy kontrata ka patur, 8 vjetë, një me oligarkin dhe një me krimin organizuar. Por si që dini fare mirë, Edi Rama nuk është kundërshtar politik, a i tashmë është faktuar edhe kuptimin ligjor si armik i betuar i demokracisë, si armik i betuar pra i Shqipërisë dhe i Shqiptarëve. Sa më shumë rrite dhe zmadhoj alianca jonë me shoqërinë, aq më shumë shtohej dhe rritej, ankthi i Edi Ramës dhe bashkë me të rritej dhe shtohej katalogu i dhunimeve dhe i masakrës zgjedhore. Duke marrë për masa që do të ishin qesharake, në qoftë se nuk do të ishin kaq tragjike për vendin, si deri te karantina e orëve të fundit për ndaluar emigrantët për të votuar në qarqet kufitare me Greqinë. Këti zhgënjimi, këti mosbesimi të javëve të para, po kështu kam parë ti lëvën dalë nga dalë zemrata. Zemrata që akoma e lexojnë në sytë e demokratëve dhe të shqiptarëve për padrejtsinë e 25 prillit. Dhe pas zemratës, vendosmëria. Vendosmëria për të mos u përkulur. Sepse kjo është e fundit gjë që më shkon mend mua
dhe e di që është e fundit gjë që i shkon mendje çdo demokrate dhe çdo demokrati që ka vendosur tjetë këtë familje politike, jo për privilegje, jo për karrike, por për sakrificë dhe për shërbim ndaj Shqipërisë dhe shërbim ndaj shqiptarëve. Vlezë dhe motra, tre janë elementet kryesor, pse për kundër kësaj masakre, jemi sot më të mëdhej, më të fort dhe më të bashkuar, se sa hymë në këtë betejë. Arsyeja parë dhe kryesore është se pavarësisht prej mos marveshjeve dhe paknajsive, që janë normale në çdo familje politike, ju ditët t'i sheshonit ato dhe të futeshit në betejë të bashkuar. Antivlerave të Edi Ramës nuk ju përgjigjëm me të njëjtën monedhë. Dhe kjo është arsye e dytë, sepse masakrës zgjedhore 25 prillit, Partia Demokratike i rezistoi jo thjesht duke qëndruar, po duke urritur dhe forcuar. Arsyeja tretë është pa diskutim programi për cilin ju fola. Por unë besoj se asnjë prej këtyre trejave në vetvete apo të treja bashk nuk kishin për të mjaftuar, po mos kishte një arsye tjetër më të madhe. Si është e mundur pra, në kushtet e një masakre zgjedhore, me një regjim që bëjë gjithçka, besimit e Partia Demokratike nuk u ul, por u rrit, dhe po mos ishte për masakrën zgjedhore, do të sillte për mbysjen e regjimit. Sepse i bindëm shqiptarët jo me fjalë, por me vepra, me sakrificën tonë, që këtë betejë nuk e bëjmë për veten tonë, nuk e bëjmë për karriken time, nuk e bëjmë për karriket tuaja, po e bëjmë për ta e do të vazhdojmë ta bëjmë për ta. Njiste 5 prilli nuk ka sjell asnjë zgjidhje për Shqipërinë, nuk i është përgjigjur asnjë pyetjeve të shqiptarëve, i ka zbadhuar dilemat dhe pikpyetjet që ata kishin, i ka bërë dhe më të mëdha dhe më të thella plagët e para 25 prillit. Përgjigja ime vetme për këtë janë sakrificat dhe betejat që kemi zhvilluar. Nëse ne do të kishim vëzhguar nga larg vuajtjen dhe tmerret e familjeve të Unazës së Re, nëse nuk do të kishim qëndruar në krah tyre dhe të artistëve të teatrit, nëse nuk do të kishim jo thjesht parë, vëzhguar, evidentuar, por ndjerë në gjoksin tonë dhimbjet e familjeve shqiptare ku kemi trokitur derë më derë këto 4 vite. Nëse nuk do të kishim bërë për ta gjithçka, duke përfshirë edhe sakrificën finale që mund bëjë kjo opozitë, dorëzimin e çdo privilegji, djegjen e mandateve dhe dalje në shesh me ta, për ta, ne nuk do ishim futur në këtë betejë me kokën lartë, por duke u zvarritur si fasadë e një regjimi. Njësoj si 31 marsi 91-shit, 25 prilli ishin zgjedhje pas zgjedhje. Tani në këtë stacion duhet kemi vedien se barra jon është e dy fisht. Akoma ne mbajmë bisupe barrën për ndryshim. Ndryshimin për cilin shqiptarët votuan që e deshën me 25 prill dhe e duan sot akoma më shumë, por tani më edhe barrën për të luftuar për demokracinë përkohësisht ta zgjësuar me 25 prill. Betejë për demokraci kërkon kurajo, kërkon vetdije, kërkon bashkim, kërkon besim tek njëri tjetri, kërkon ta organizojmë atë shumicë të cilës me 25 prill i është imponuar pakica. Dhe këtë mund ta bëjmë dhe do ta bëjmë duke qëndruar të bashkuar, duke ruajtur vetdijen për atë çfarë arritëm me 25 prill përkundër masakrës zgjedhore, duke të reguar gatishmërinë për të përmirësuar, korrigjuar, shtuar ato që ka nevojë dhe që janë dorën tonë t'i bëjmë, dhe mbi të gjitha, duke mos harruar se në betejën dhe në rrugën që na pret, prap se prap kyçi i suksesit do të jetë nëse do të jemi në gjendje përsëri t'i marrim me vete shqiptarët dhe t'i bindim se betejë që do të vazhdojmë deri në fund po bëhet për ta dhe jo për karrikët tona. Ndërkohë që në kampin kundërshtar shoqi nuk i qesh buza, ndaj janë rikthyer trukeve dhe hileve të vjetra. Me një dorë godasin demokratët, godasin këdo që ka marrë pjesë në fushat,
Dhe dorën tjetër bën sikur ma shtrin mua. Kjo s'është thjesht pa fytyrësi. Kjo është kriminale. Dy qëndrimet prera dhe të pandryshueshme, të cilat për mua janë ABC-ja e rrugës që duhet ndjekim për ta shpëtuar Shqipërinë nga kjo harbutri e përbindshme, nga kjo regjim dhe i pari i saj. E para, 25 prilli është masakër zgjedhore, nuk mund dhe nuk do të njihet e nuk do të pranohet kurse si, si një rezultat legjitim dhe si një shprehje e vullnetit shqiptarve. Dhe e dyta, autori kësaj masakre nuk mund t'i shtrim dorën, por mund t'i ofrojmë të vetmin gjë që meriton dhe që i jep çdo kush që ka një fije qytetërimi dhe përgjegjësie para shoqërisë dhe para kombit, betejë deri në fund për ta larguar. Sot, në kushtet e një gare të brendshme, një gare cila është një tjetër provë e vlerave tona, e vlerave të demokracisë, e vlerave të respektit për konkurencën, për debatin, të gjithë duhet jemi krenar me këto vlera dhe ky është një avantazh i padiskutueshëm, për cilin nuk duhet fshihemi, por duhet ta shpalosim para shqiptarëve si një garanci më shumë, sepse jemi të gatshëm dhe gati për të administruar daljen nga kriza dhe për të përmbushur aspiratat e tyre për ndryshim. Por dizavantazhi qëndron faktin se dorëzimi për balla tyre që 25 prilli nuk e konsiderojnë masakër zgjedhore, por një fitore të Edi Ramës, mund të mbjell një tjetër farë përçarje në gjirin një familje që ka dal e bashkuar nga kjo betejë. Nxitimi i ndokujt, i ndonjë mendje të turbulluar, nuk mund përbëj arsye për t'i rënë me shkelm sakrificës së gjithë secilit prej ush të sallë dhe të mira demokratëve anëmban Shqipërisë. Nuk mund përbëj arsye për të shkatëruar atë që kemi ndërtuar së bashku. 25 prilli duhet na bashkojë. 25 prilli është masakër zgjedhore dhe çdo qëndrim tjetër është i papranueshëm, është i papranueshëm jo për mua, por sepse është e vetmi afar nga mund të mbi fidani përçarjes tek i cili shpreson të kapet si i mbytur i pasfijes kashtës Edi Rama dhe regjimi i tij. Nëse jemi të vetëdijshëm për arritjet përkundër kësaj masakre, nëse jemi të gatshëm bëjmë gjithçka që është në dorën tonë për të bërë edhe më të madh bashkimin e shqiptarëve dhe për ta organizuar shumicën këtë betejë, atëherë nuk ka shans që të shuhet shpresa, flaka e shpresës që keni ndezur në shpirtrat e shqiptarëve që 2 vjet më parë duke e venitur. Përkundrazi, ajo do të rritet, siç do të rritet zemrata tyre dhe vendosmëria tyre dhe gatishmëria tyre për të na ndjekur në betejën për demokraci. Dhe nuk ka shans dhe nuk ka forcë në ndalë në këtë betejë dhe në atë që historia në mëson është rezultati pashmangshëm i saj. Jo rënja Shqipërisë, jo rënja shqiptarëve, jo rënja demokracisë, por largimi i kësaj bande plaçkicish një orë e më parë. Qarku Durrësit në tërsi ka pas 2 veçori dhe këto spikasin pothuajse për masat barabarta, si në bashkinë e Durrësit, ashtu dhe në atë Shijakut, në të Krujës, në të dyja degët, ku është nda bashkia Krujës, të Fush Krujës dhe të Krujës. E para ka qenë fakti që kemi ardhë nga zgjedhjet e vitit 2017, po kështu zhvilluara në kushtet e shkeljes sistematike të kodit zgjedhor, të blerjes sistematike të votave, por në rastin e Durrësit, u kapën. Nuk u kapën si në rastin e Dibrës, për shkak të informacioneve të brendshme që quan pastaj ndosjen 184, po u kapën nga përgjimet në operacionet e antinarkotikës, shefat e narkotikës, duke folur me shefat e qeverisë. Pasi i publikoi Bildi, u bën temë Parlamentin Europian, Parlamentin Gjerman, Komisionin Europian dhe sot që flasim, këtë ditë që flasim, dosja 339 e përgjimeve të Durrësit dhe të Shijakut është një nga 15 kushtet pse Shqipërisë nuk i hapen negociatat për antarësim. Kush është i pari asaj dosje, e dimë gjithë. Se mund themi Dako apo
dikush tjetër, i pari asaj dosje është Edi Rama. Sikundër koka e të keqes, në gjithë procesin e masakrës zgjedhore të 25 prillit, është prap Edi Rama. Pra, veçoria parë është që vim në një qark ku jo vetëm ka ndodhur ajo që ndodhi fakt në gjithë Shqiprinë 2017-ën, po dhe është provuar, siç është provuar dhe ka dalë huq, të paktën deri tani, edhe drejtësia dalë nga reforma 2016-ës, që akoma s'ka çuar një politikan të vetëm nga ata dosjes 339 prapa hekurave. Por kundrazi, Vangjush Dako bën defushat, haptazi, shkon edhe në qendrat e numrimit, bashkë me Ardian Çelën. Dhe këtu vim ke veçoria dytë që Shijaku dhe gjithë qaku i Durrësit e tregon, që është ndërthurja e tre elementëve. E partisë të bërë njësh me shtetin, në formën e politikanëve dhe drejtuesve të institucioneve. Ardian Çela është drejtori i OSHE-s, një nga kompanitë më të fuqishme publike të shtetit. Sigurisht dhe një nga figurat më të errëta të korrupsionit dhe jurë, drejtori i fushatës, sepse de facto dihet që drejtor mbeti Gjushi. Se nga Gjushi nuk ndahet dot Rama. Më përpara nuk ndahet dot se e kishte bankomat. Tashti nuk ndahet dot sepse ato që i lidhin me njëra tjetrën, por a njënin e rëzen e merë dhe tjetrin me vete. Pra këtu në Shijak, përballja ka qenë njësoj si në gjithë Shqiprin, me fenomenin e shtetit bën njësh me partin, ajo që i vuri kapakun Shijak e Ndurës, për një avë shpërndan 89 herë më shumë lek për dëmet e tërmetit sa që kishin shpërndan 15 muaj. Pas një drejtësi, se nuk e dim nëse DS1-shi ka marrë DS1-sh apo ka marrë DS5 dhe nëse DS5-a ka marrë DS1-sh, indikoj, i dhunoj, i bleu, qindra, mira, familja anëman qarkut të Durrësit dhe në qarqet e tjera të goditura nga tërmeti. Gjithë se cili prej ush mund të qohët këtu dhe të përshkruaj me penelata shumë të ndezura se e keni parë me sytë tuaj se qëfar ka ndodhur në Shijak, se qëfar ka ndodhur në Durrës e në gjithë Shqiprinë. Prandaj, termi masakrë zgjedhore është minimumi. Në fakt, për 25 prill, është vrarë demokracia.